e pesta i takon Allahut, të dërguarit dhe farefisit të ti, i etimëve, të vashërve dhe udhëtarit që ka ngelur në rrugë. Nëse besoni në Allahun dhe në atë që ja kemi shpalur robit tonë në ditën e fitores, luftën e bedrit, atë ditë kur undeshen dy ushtërit, vërtet, Allahu është i fuqishëm për qdo gjë. Kur ju ishit në bregun e afërt të luginës, ata ndodheshin në bregun e largët, ndërsa karvani poshtë jush. Edhe si kur ti kishit lën takim njëri tjetrit, nuk do të ishit pajtuar për kohën e ndeshjes, por Allahu e përmbushi atë njarje që ishte e caktuar, me qëllim që kush duhet të vdiste, të vdiste me provat të qarta, dhe kush duhej të mbete gjallë, të jetonte me provat të qarta. Vërtet Allahu, i dëgjon të gjitha dhe di çdo gjë. Kujto kur Allahu të tregoj në ëndër se ata janë pak. Sikur të të tregon të se ishin shumë, ju do të humbisnit guzimin dhe do të grindeshit për atë qeshtje, por Allahu ju shpëtoj. A i e di se që keni në zemra tu Kur u përbalët me armikun, a i u ashfaqja ta në sy tuaj, si kur ishin pak, ndërsa juve ju bëri të dukeshit pak në syt e atyre, për të përmbushur atë që ishte caktuar. Tek Allahu kthehen të gjitha çështjet. O besimtar, kur të ndesheni me ndonjë forcë armike, që ndroni të patundur dhe përmendni shumë Allahun që të fitoni. Bindjuni Allahut dhe të dërguarit të Tij. Dhe mos u grindni ndërmjet jush, sepse do të humbni guximin e do t'ju lërë fuqia. Bëhuni të durueshëm, se Allahu me të vërtet është me të durueshmit. Mos u bëni si ata jo besimtarët e Mekës, që dolën nga shtëpitë e tyre me mendje madhsi, e përsyje faqe të botës, duke dashur të pengojnë njerëzit nga rruga e Allahut. Allahu e di mirë çfarë punojnë ata. Djalli u azbukuroi atyre veprat e këqija dhe u tha: as kush në bot nuk do t'ju mundë sot, dhe un jam brojtësi juaj. Mirë po kur undeshën dy ushtrit me engjit për krah besimtarve, a ju këthyën nga thembrat e ti dhe u tha ju besimtarve. Un nuk kam të bëj me ju, un shoh atë që ju nuk e shihni dhe i friksohem Allahut, sepse Allahu ndëshkon ashpër. Hipokritët dhe ata që kishin së mundje dyshim në zemrat e veta, thoshin. Këta i ka mashtruar feja e tyre. Por a i që mbështetet e kalahu, me të vërtet, do të gjeja të, të plot fuqishëm dhe të urt. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat dënimin e zjarrit. Kjo është për shkak të asaj që keni bërë me duart tuaja, sepse Allahu nuk është i padrejtë me robrit e vet. Kështu u ndodhi edhe i starve të faraonit, edhe atyre që kanë qenë para tyre. Ata i mohuan shpalljet e Allahut dhe ai i dënoi për shkak të gjunaheve të tyre. Me të vërtetë, Allahu është i fuqishëm dhe ndëshkon ashpër. Kjo ndodhë se Allahu nuk janë ndryshon kur një mirësi që ja ka dhe një populli, Derisa ata të ndryshojnë atë që kanë në vetën e tyre. Vërtet, Allahu dëgjon dhe di gjithë qka. Sjelit e jo besimtarve të mekës, njajnë me sjelit e iftarve të faraonit dhe të të tjerve që jetuan para tyre, Ata i përgënjështruan shpalet e Zotit të tyre, dhe kështu ne i shkatëruam për shkak të gjunaheve të tyre, ndërsa i thtarët e faraonit i fundosëm. Të gjitha ta ishin keqëbërës. Kryesat më të këqia të kalahu janë ata që mohojnë dhe që nuk do të besojnë. Janë ata me të cilët ke bërë marveshje, por që që e shkelin atë dhe nuk i friksohen Allahut. Nëse ti, i ndesh ata në luft, shpartaloj, që të venë mend ata që vinë pas tyre. Nëse ke frik se ndo një fis e thyën besën, edhe ti, prishja marveshjen me të njëjtën mënyrë, sepse Allahu Nuk i do ata që të radhëtojnë. Le të mos mendojnë kur se si ata që nuk besojnë se do të fitojnë, sepse nuk mund të na pengojnë. Përgatisni kundër tyre kuaj dhe forcë për luftë, sa të mundni, që të tmerroni armikun e Allahut dhe armikun tuaj, si dhe të tjerë përveç tyre, të cilët ju nuk i njihni, por që Allahu i njeh qëfar do që të shpenzoni në rrugën e Allahut, do t'ju shpërblehet dhe nuk do t'ju bëhet pa drejtësi. Nëse ata shfaqin prirje për pache, atëherë edhe ti anon nga ajo dhe mbështetu t'ek kallahu, sepse vërtet a i dëgjon dhe di gjithë shka. Por, nëse ata synojnë të të mashtrojnë, të mjafton Allahu si mbrojtës. A i, të ka forcuar me ndihmën e tij dhe me besimtarët duke i bashkuar zemrat e tyre si një zemër e vetme sikur të shpenzoje tërë pasurinë që gjendet në tokë nuk do të mund të bashkoje zemrat e tyre por Allahu i bashkoi ato ai është vërtet i plot fuqishëm dhe i urtë o profet Allahu të mjafton ti dhe besimtarve që të pasojnë. O profet, jepu zemër e nziti besimtarët për luft. Nëse mes jush gjenden njëzet të qëndrueshëm, ata do të mundin 200 më hues, e nëse nga ju janë 100 të qëndrueshëm, ata do të mundin njëmi më hues, sepse ata janë njerës që nuk kuptojnë. Tani Allahu ju ka lehtësuar ju, Nga që aje e di se keni dopsi, kështu, nëse ka prej jush 100 të qëndrueshëm, ata do të mundin 200 më huës. Dhe nëse nga ju janë 1000 të qëndrueshëm, me vullnetin e Allahut, ata do të mundin 2000 më huës. Allahu është me të qëndrueshmit. As një profet, s'ka të drejt të ketë robë për vete deri të arri fitore të plot në tokë. Ju dëshironi të mirat kalimtare të kësaj bote, kurse Allahu dëshiron botën tjetër. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Si kur të mos ishin urdhërimet e më parshme të Allahut për lejimin e plaçkës e luftës, do t'ju godiste një dënimi madhë për atë që keni marë. Gëzojeni plaçkën e luftës që keni fituar si gjëtë lejuëshme, dhe të mirë dhe friksojuni Allahut. Vërtet, Allahu është falës e më shirë plotë. O profet, thua ju robërve që gjenden në duar tuaja, nëse Allahu gjen mirësi në zemrë tuaja, do t'ju jabë diçka edhe më të mirë nga ajo që u eshtë marë dhe do t'ju falë, se Allahu është falës dhe më shirë plotë. E nëse ata duan të të tradhëtojnë, Dije se më parë kanë tradhëtuar Allahun dhe prandaj a i ta mundësoj ty fitoren ndaj tyre. Allahu është i gjithdishëm dhe i urtë. Vërtet, ata që besuan dhe mërguan për hirë të besimit e më pas luftuan me pasurin dhe jetën e tyre në rrugën e Allahut dhe ata që u dhanë strehim e i ndimuan, janë miqë e mbrojtës për njeri tjetrin. Por ata që besojnë e që nuk kanë mërguar, nuk të kërkohet të mbrosh, deri sa të mërgojnë. E nëse ju luten që ti ndimoni për qeshtje në fesë, atëherë jeni të detyruar të dilni në ndihmë, përveç se kur ju duhet të luftoni kundër një populli me të cilin keni marveshje. Allahu e shehmir atë që dhe broni. Kurse jo besimtarët janë miq e mbrojtës të njëri tjetrit. Nëse nuk veproni ashtu si që jeni urdhëruar, do të bëhet nga të res dhe shkatërimi madhë në tokë. Ata që besojnë, mërgojnë, e luftojnë për qeshtjen e Allahut dhe ata që u japin strehim atyre e indihmojnë, pa dyshim janë besimtar të vërtetë, për ta ka falje dhe shpërblim bujar. Edhe ata që u bën besimtar më vonë, që mërguan dhe luftuan bashk me ju, Janë vëllet rituaj, ndonë se si pas librit e Allahut, besimtarët që kanë lidhje fare fisnore, janë më të afert për njeri tjetrin në ndarjen e trashgjimis. Me të vërtet, Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Lirim i deklaruar nga anaja Allahut dhe të dërguarit të ti, prej gjdo detyrimin dhe i dhujtarve me të cilët kishit bërë marveshje. U dhëtoni në përbot, ju i dhujtar, edhe katër muaj të sigurt, por të dini se nuk do të mund të shpëtoni Allahut dhe se Allahu do t'i poshtëroj mohuesit. Ja shpalja e Allahut dhe e të dërguarit të ti, drejtuar njerëzve në ditën e haqjit të madhë. Allahu dhe i dërguar i ti i shkëpusin qdo detyrim ndaj i dhujtarve. Nëse ju i dhujtar pëndoheni, është më mirë për ju. Por, nëse largoheni nga pëndimi, ta dini se nuk do të mund të shpëtoni Allahut. Njoftoj mohuesit për dënimin e dhëmshëm që i pretë. Për jashtim bëjnë ata i dhujtarë me të cilët keni lidhur marveshje e që nuk ju kanë shkelur as gjë prej saj dhe që nuk kanë dimuar as kënd kundër jush. Respektoje një marveshjen me ta deri në fund. Me të vërtet, Allahu i do ata që i friksohen ati. Kur të kalojnë muajt e shenjit në të cilët ndalohet lufta, atëherë I vritni i dhujtarët kudo që t'indeshni, i zini i robër, i rethoni dhe u bëni pusi kudo. Por, nëse pëndohen, falin namazin dhe japin zëqatin, atëherë, i lini të qetë. Vërtet, Allahu është falës dhe më shirë plotë. Nëse ndonjë nga i dhujtarët kërkon mbrojtje nga ti, Muhammed, mbroje në mënyrë që të dëgjoj fjalën e Allahut, e pasaj për cilë në vendin e ti të sigurët. Kështu duhet, sepse ata janë njerës që nuk dinë. Si mund të kenë i dhujtarët bes me Allahun dhe të dërguarin e ti, Në përjashtim të atyre me të cilët keni lidhur ju marrëveshje te xhamia e shenjtë, sa kohë që ata ti përmbahen marrëveshjes, përmbajuni edhe ju sepse Allahu i do ata që i friksohen ati. Si mund të besoni, kur nëse ju mundin, ata nuk e respektojnë as fare fisnin, as marveshjen. Ata ju kënachin me fjal, ndërsa zemrat e tyre ju kundërshtojnë. Shumica e tyre janë të ligjë. Ata i shesin fjalet e Allahut për një vlerë të vogël, dhe i pengojnë njerëzit nga rruga e ti. Vërtet të shëmtuara janë veprat e tyre. Ndaj besimtarve, ata nuk respektojnë as fare fisni, as beslidhje. Këta janë te i kaluesit e kufirit në të këqia. Me gjithatë, nëse ata pendohen, falin namazin dhe japin zeqatin, Atëherë, janë vëlezëri tuaj në fe. Kështu u a shpjegojmë shpaljet njerëzve që dinë. Por, nëse ata e prishin betimin pas lidhje së marveshjes dhe sulmojnë fe në tuaj, atëherë, luftoni kundër krejrëve të mos besimit, sepse ata nuk kanë besë që të mund të frenohen nga të këqijat. Valë. A nuk do të luftoni kundër atyre që e kanë shkelur beslidhjen? Janë përpjekur të dëbojnë të dërguarin dhe kanë filuar të parët të ju sulmojnë? Val, nga ata keni frikë. Allahu e meriton më shumë se ata që ti friksoheni, nëse jeni besimtar. Luftoni kundër tyre që Allahu ti dënoj ata me duartu aja ti po shtëroj, ti undimoj juve kundër tyre, ti shëroj shpirtër dhe besimtarve, dhe ta largoj hithërimin nga zemrat e tyre. Allahu i apranon pendimin kujtë doj. Allahu është i gjithdishëm dhe i urtë. Vërtet me ndoni se do të liheni të qetë para se Allahu t'i ketë njohur ata mi që kanë luftuar dhe që nuk kanë kërkuar ale të tjerë përveç Allahut, të dërguarit të ti dhe besimtarve. Allahu e di mirë se që bëni. Nuk u takon i dhujtarve të përkujdesen për faltore dhe Allahut, përderisa edhe ata vetë dëshmojnë se janë mos besimtarë. Të kota do të jenë vepra e tyre dhe në zjarin e gjehenemit do të qëndrojnë për gjithmonë. Faltoret e Allahut i vizitojnë dhe i mirë mbajnë vetëm ata që besojnë Allahun dhe ditën e fundit, që falin namazin dhe japin zeqatin, e që nuk i friksohen askujt përveç Allahut, sigurisht që këta janë në rrug të drejtë. Vërtet mendoni se a që kjo u jep uj haqilerve dhe mirëmban gjamin e shenjt, është njësoj me atë që beson në Allahun dhe ditën e fundit, dhe që lufton në rrugën e Allahut, këta nuk janë të njejt para Allahut. A nuk ju dhezon në rrugë të drejt, njerëzit keqë Ata që besojnë, mërgojnë dhe luftojnë në rrugën e Allahut me pasurin e tyre, dhe jetën e tyre janë në shkallë më të lartë tek Allahu. Pikërisht këta janë të fituarit. Zoti i tyre u jep lajmin e mirë për mëshirën dhe miratimin e tij, si edhe për kopshtet ku do të ketë kënaqësi të përhershme për ta dhe ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Me të vërtet, vetëm të kallahu është shpërblimi i madhë. O besimtar, mos i pranoni për mbrojtës, babalarët dhe vlezëri tuaj, nëse ata e duan mos besimin më shumë se sa besimin. Kush do prej ush që i merë ata për mbrojtës, është keqë bërës. Thuaj, nëse etëri tuaj, bit tuaj, vlezëri tuaj, gratë tuaja, farefisi juaj, pasuria juaj që i keni fituar. Tregëtia për të cilën keni frikë, se nuk do të shkojë mirë, dhe shtëpit, ku e ndjeni vetën rehat, janë më të dashura për ju, se sa Allahu i dërguar i ti, dhe lufta në rrugën e ti, atëherë, pritni, derisa Allahu të siel vendimin dënimin e ti. Allahu nuk e u dhëzon në rrugën e dejtë, popullin e pabindur, në të vërtetë. Allahu Ju ka ndihmuar në shumë beteja, si edhe në ditën e luftës së hunenit, kur juve ju mahniti numri juaj i madh, por ai numër nuk ju solli dobbi as pak, sepse toka ju duk Juve e ngushtë, edhe pse është e gjerë, dhe kthyet shpinën duke ja mbathur. Pastaj Allahu zbriti qetësinë e tij mbi të dërguarin e vet dhe mbi besimtarët, si dhe zbriti luftëtarë engjëj të cilët ju nuk i pa dot, e i dënoj jo besimtarët. Kështu u shpërblyen mohuesit. Pas kësaj, Allahu e pranon pendimin për këtë doj. Allahu është falës dhe më shirë plot. O besimtar, në të vërtet, i dhujtarët janë të papastër për shkak të besimit të kotë, prandaj të mos i afrohen më gjamis së shenjtë pas këti viti dhe mos kini frik nga varfëria, sepse po deshi Allahu ju bënd të pasur me dhuntit e veta. Vërtet, Allahu është i gjithdishëm dhe i urt. Luftojni ata që nuk besojnë në Allahun e asë në ditën e kiametit, që nuk e marrin për të ndaluar atë që e ka ndaluar Allahu dhe i dërguar i ti, dhe ata, midis atyre që u është dhe libri, që nuk e pranojnë fejnë e vërtet, derisa të japin gjizjen, taksën, me dorën e tyre, duke qenë të përullur. Hebrejt thonë, huzejri është i biri i Allahut, të krishterët thonë, mesihu është i biri i Allahut, këto janë fjalet e tyre, nga goja e tyre, i imitojnë fjalet e jo besimtarve të më parshëm, i vraftë Allahu, si po shmangen nga e vërteta. Në vend të Allahut, ata kanë zgjedhur për Zotë Rabinët dhe murgjit e tyre, si dhe mesin, të birin e merjemes, ndërko që janë urdhëruar të adhurojnë vetëm një Zotë, përveç të cilit nuk ka tjetër që meriton të adhurohet. I lartësuar, qoftë a i, në bi gjithë shka që ja shoqerojnë në adhurim ata dëshirojnë ta fikin dritën, fen e Allahut me gojen e tyre. Por Allahu ka vendosur vetëm që ta përsos dritën e vetë, edhe sikur mohuesit ta urejnë këtë gjë. Allahu është a i që i ka dërguar të dërguarin e ti me u kuranin dhe fenës e vërtetës, për ta lartësuar atë mbi të gjitha fetë, edhe sikur kur i dhujtarët ta urrejnë këtë gjë. O besimtar, në të vërtet, shumë për dhe murgjë, për lajnë pasurin e njerëzëve patë drejtë dhe i largojnë ata nga rruga e Allahut. Ata që grumbullojnë arë dhe argjendë dhe nuk e shpenzojnë për hirë të Allahut, para lajmëroj me dënim të dhe mshëm. Do të vijë dita, kur thesaret e mbledhura, do të digje në zjarin e gjehenemit dhe me to do të damkoset bali, anët dhe shpina e tyre e do të thuhet. Kjo është ajo që keni grumbulluar për veten, pra, shioni atë që grumbulluat. Për vërtet, numri i muajve të kalahu është 12, si pas libri të Allahut, që prej ditës kur kryoj qijet dhe tokën, katër prej tyre të janë të shenjtë, si pas besimit të drejtë. prandaj, mos i bëni vetes dëmë, duke i shkelur këta muaj. Me gjitha të, luftoni të gjithë kunder idhujtarve, ashtu si luftojnë ata të gjithë kunder jush. Ta dini se Allahu është me ata që ruhen nga gjunahet. Vërtet, muaj shtes është vetëm shtes në mos besim. Përshka këtë ti, jo besimtarës shkojnë në humbje. Një vit e quen të lejueshëm, e vitin tjetër të ndaluar, për të plotësuar numurin e muajve që i ka ndaluar Allahu. Kështu, ata lejojnë atë që ka ndaluar Allahu. Atyre u duken të bukura dhe prate tyre të shëmtuara. Allahu nuk i u dhe në rrug të drejtë njerëzit mos besimtar. O besimtar, qëfar keni që nguroni e mbërtheheni fort për toke kur ju thuhet dilni në luft, në rrugën e Allahut, a jeni të kënaqur me jetën e kësaj bote, në vend të së amshu e shmes? Kënachësia e kësaj bote, në krahësim me atë të botës tjetër, është shumë e vogël. Nëse nuk shkoni në luft, a i do t'ju ndëshkoj me dënim të dhemshëm dhe do t'ju zëvendësoj me një popull tjetër. A ti ju nuk do të mund t'i bëni dëm as pak Se Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Nëse ju nuk e ndihmoni atë Muhameditin, alay selam, Allahu tashmë e ka ndihmuar ditën kur atë e dëbuan mohuesit vetë dytin, kur ishin në shpellë e ai i thoshte shokut vetë e Bubekrit, "Mos u mërzit, se Allahu është vërtet me ne." Atëherë, Allahu zbriti qetësinë vet mbi të. Endimoj me një ushtri të padukshme, e njësh, dhe bëri që fjala e mos besimtarve të jetë më e poshtëruara, kurse fjala e Allahut të jetë më e lartësuara, vërtet. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë, dilni në luft, qofshi të shëndosh ose të sëmur, dhe luftoni me pasurin e jetën tuaj në rrugën e Allahut. Kjo është më mirë për ju, veç si kur t'a dinit, si kur fitorjet e ishte e afert, dhe u dhëtimi i shkurëtër, ata do të pasonin ty, por ju duk rrugë e largët, dhe ata do të betohen në Allahun, si kur të kishim mundur, me siguri do të dilnim bashk me ju, dhe kështu, ata e shkatrojnë vetë veten. Allahu, e di se ata janë gënjështarë, Allahu të falë ty që u lejove atyre të mungojnë, para se ta kuptoje se kushtë fletë të vërtetën dhe dirisa të njihje gë njështarët. alladhi bi ni'matihi tatimmu s mujibud da'awat rafi dhe jetën e tyre ata që besojnë në Allahun dhe ditën e kiametit. E Allahu, i di mirë ata që ruhen nga gjunahet, ty do të të kërkojnë leje, vetëm ata që nuk besojnë në Allahun dhe ditën e kiametit, dhe që zemrat e tyre dyshojnë, ata luhaten në dyshimin e vetë. Si kur ata të kishin dashur të dilnin me ty, do të ishin përgatitur, por Allahu, nuk përqeju e përqeju vajtje në tyre, pra ndaj i pengoj dhe atyre ju tha. Rini me ata, të pa aftë për luft, që do të ulen në shtëpi. Si kur të kishin dal me ju, ata do t'ju shtonin juve vetëm të keqe, do të shtinin nga të resa mi disjush dhe do të njallin për qarje, sepse edhe ndër ju ka nga ata që u veshin. por Allahu i mirë, keq bërësit. Ata edhe më parë përpikishin të të nëzirnin nga të resa dhe ti pështjelonin punët e tua, dhe risa erdi e vërteta, fitorja dhe u tregua e qartë feja e Allahut, gjë që ata e urenin. Disa prej atyre hipokritve thonë, më lejo të mungoj në luft dhe mos më verë në sprovë, ja ata ran pikërisht në sprov me të vërtet xhehenemi i përfshin mohuesit nëse ty të vjen ndonjë e mirë ata hidhrohen nëse të godet ndonjë e keqe ata thon sa mirë që i morëm masat që më parë dhe largohen të gëzuar thuaj do të na godas vetëm ajo që na ka caktuar Allahu A i është mbrojtë si ynë, dhe vetëm të kallahu le të mbështeten besimtarët. Thuaj, qëfar prisni për ne, përveç se njerës prej dy të mirave, fitores ose martirizimit, ndërsa ne po presim që Allahu t'ju godas me dënim nga ana e ti, ose me duar tona. Pra, pritni se edhe ne me ju do të presim thuaj, shpenzoni me hir a me pahir, nga ju nuk do të pranohet kur se si, sepse ju jeni vërtet një popull i mbrapsht. Ndimesat e tyre nuk do të pranohen, nga se ata janë njerës që nuk besojnë në Allahun dhe të dërguarin e ti. Namazit i afrohen vetëm në mënyrë të ngathët dhe nuk shpenzojnë nga pasuria. Vecse në mënyrë përbuzëse Mosu josh o Muhammed Nga pasuria dhe fëmijet e tyre Sepse në përmjet tyre Allahu kërkon ti ndëshkoj ata në këtë jetë, Kështu që tu dalë shpirti duke qenë jo besimtar Ata betohen për Allahun se janë në fen t'uaj, uaj Ndërko që nuk janë prej jush, por janë njerës frigacak Për të treguar si janë në të vërtetë si kur ata të gjenin ndonjë një stërhim, shpel apo vend mbrojtjeje, do të niseshin atje me nëzitim. Ka edhe të tilë që të qortojnë për shkak të ndarjes lëmoshës. Nëse atyre u jepet ndonjë një pies, ata kënachen, por nëse nuk u jepet, për njëherë zemrohen. Si kur të kënacheshin me atë që u ka dhenë Allahu, dhe i dërguar i ti do të thoshin Na mjafton Allahu Allahu do të na jap nga mirësitë e veta edhe i dërguar i ti Ne vetëm tek Allahu i varrim shpresat Lëmosha e zeqatit është vetëm për të varë frit, për nevojtarët, për ata që janë ngarkuar me mbledhjen dhe administrimin e ti, për lirimin e sklevërve për të rënduarit nga borgjet, për luftëtarët në rrugën e Allahut dhe për udhëtarët e mbetur rrugëve. Këto janë detyrat e dhëna prej Allahut. Vërtet, Allahu është i gjithë dhe i urtë. Ka të atil që shqetësojnë të dërguarin dhe thonë, a i dhe që do gjë që i thuhet. Thuaj, o Muhammed, a i dhe atë që është e mirë për ju. Beson në Allahun dhe u beson besimtarve, a i është më shirë për ata midis jush që besojnë, kurse ata që e lëndojnë të dërguarin e Allahut, i pret një ndëshkim i dhemë shëmë. Ata, ju betohen për Allahun për t'ju kënachur, por është më e drejt të kënachin Allahun dhe të dërguarin e ti, nëse janë besimtarë val. A nuk e din ata se për atë që e kundrështon Allahun dhe të dërguarit e ti, është përgatitur zjarri i gjehenemit, në të cilin do të qëndroj për herë? Ky është poshtërimi mëj madhë. Hipokritët, druajnë se do të shpalët ndo sure, e cila do t'i lajmëroj se qka në zemrat e tyre. Thuaj, talu një podeshët. Allahu sigurisht që do të nëzirë në pa, atës e cilës ju i druheni. Nëse i pyet, ata do të të përgjigjen. Ne vetëm po bënim shaka dhe po luanim. Thuaj, a mos val me Allahun, shpaljet dhe të dërguarin e ti, po taleni? Mos u shfajsoni, ju e mohuat fenë, pasi patët besuar, nëse ne përgjigjen i falim disa prej jush, për shkak se u penduan, do t'i ndëshkojmë të tjerët, nga se janë fajtor, nuk u penduan për taljen që bën. Hipokritët dhe hipokritet, janë të njashëm me njeri tjetrin, kërkojnë që të bëhen vebra të këqia, e pengojnë të mirat dhe janë dorshtë nguar. Ata e kanë haruar Allahun, por edhe ai i ka haruar ata. Me të vërtetë, Hipokritët janë keqëbërës. Allahu u ka premtuar hipokritëve, hipokriteve dhe mos besimtarve, zjarin e gjehenemit, ku do të qëndrojnë për gjithmonë, a i do të mjaftoj atyre. Allahu i ka mëlkuar dhe ata do të kenë dënim të vazhdueshëm. Ju, hipokritë jeni, si ata që kanë qenë para jushë, ata kanë qenë më të fortë se ju. Kan pasur më shumë pasuri dhe fëmijë. Ata janë kënaqur me pjesën e vet të kësaj bote. Por edhe ju po kënaqeni me pjesën tuaj, siç janë kënaqur edhe ata. Edhe ju jeni dhën pas të këqijave, ashtu siç ishin dhën ata. Veprat e tyre do të zhduken në këtë botë dhe në tjetrën. Ata janë të shkatëruar. A nuk kanë dëgjuar ata për popull që kanë qenë më përpara? Për popullin e Nuhut, për fiset Ad dhe Themud, për popullin e Ibrahimit, për banorët e Medjenit dhe për qytetet e përmbysura të popullit të Lutit. Të dërguarit e tyre u sollën shenja të qarta. Allahu nuk u bëri pa drejtësi, por ata i bën pa drejtësi vetvetes. Besimtarët dhe besimtaret janë miq për njëri tjetrin. Ata urdhërojnë që të bëhen vepra të mira dhe i ndalojnë të këqijat, falin namazin, i japin zakatin dhe i binden Allahut dhe të dërguarit të Tij. Këta janë ata që do t'i mëshirojë Allahu, se Allahu me të vërtetë është i plot fuqishëm dhe i urt. Allahu u ka premtuar besimtarëve dhe besimtarëve kopshte në për të cilat rjedhin lumej dhe ku do të banojnë për gjithmonë, si edhe palatet të mrekulueshme në gjenetin e adnit, por kënaqësia prej Allahut është shpërblimi me i malë. Kjo është fitorja malështore. O i dërguar, lufto kundër mohuesve dhe hipokritve dhe bëhu i ashpër ndaj tyre, strehimi i tyre është gjehenemi sa vend banim i shëmtuar. Hipokritët betohen për Allahun se nuk than as gjëtë keqe, por në të vërtet, ata than fjallën e mosbesimit, mohuan pas pranimit e islamit dhe synuan të bënin gjërat të pa arritë shme. Ata u bën keq dashës, vetëm sepse Allahu dhe i dërguar i ti u kishin dhe besimtarve nga të mirat e ti. Nëse pendohen, do të jetë më mirë për ta. Por, nëse kthejnë shpinën, Allahu do t'i ndëshkoj me dënim të rënd në këtë jetë dhe në tjetërën, dhe ata nuk do të kenë kur farë mbrojtësi apo ndihmësi në tokë. Ka nga ata, hipokrit, që kanë bërë beslidhjen me Allahun duke thënë, nëse a i na jep nga dhuntit e ti, sigurisht që do të japim lëmoshë, dhe sigurisht që do të bëhemi njerëz të mirë. Por kur ai u dha atyre nga dhuntit e veta, ata u bën koprac dhe kthyen shpinën duke u larguar. Prandaj ai u alidhi hipokrizin në zemrat e tyre deri në ditën kur do të dalin para ti sepse e shkelën premtimin dhën Allahut ata e kishin zakon gënjeshtrën. Val, a nuk e din ata se Allahu i di të fshehtat e tyre dhe bisedat e fshehta? Në të vërtet, Allahu është a i që i di të gjitha fshehtësit. Sa për ata hipokrit, që përqeshin besimtarët që japin lëmosh me vullnet dhe talen me ata që nuk janë në gjendje të japin gjë përveç fryteve të punës e tyre, Allahu do të talet me ta. Ata do të kenë dënim të dhemshëm U lute për ta, apo nuk u lute, o Muhammed, Allahu nuk do t'i falë, edhe si kur ti të kërkosh falje për ta shtatë dhjetë herë. Kjo, sepse ata e mohuan Allahun dhe të dërguarin e ti. Allahu nuk i u dhezon në rrug të mbarë, njerëzit e pabindur. Ata që mbetën në shtëpite tyre, pas daljes për luft të të dërguarit a Allahut, u gëzuan. Nuk u pëlqente të luftonin në rrugën e Allahut në pasurinë dhe jetën e tyre, dhe than: Mos shkonin në luftë në përvap. Thuaj ju, zjarri i xhehenemit është edhe më i nxehtë. Veç sikur të kuptonin. Le të qeshin pak në këtë botë. E të qajnë shumë në botën tjetër si dënim për atë që kanë bërë dhe nëse të kthen Allahu pas betejës te një grup i hipokritëve e ata kërkojnë leje nga ti që të shkojnë me ty në luftë thuaju o Muhammed kur nuk do të vini me mua në luftë dhe kur nuk do të luftoni me mua kundër armikut ju ishi të kënaqur kur nuk erdhët herën e parë prandaj rrini me ata që ngelin pas as kujt pre hipokritve, kur të vdesin, mos i ja afal gjenazen, as mos rri afer varit të hipokritit, sepse ata e kanë mohuar Allahun dhe të dërguarin e ti, dhe që ndruan të pabindur, deri në vdekje. Mos u josh o Muhammed, nga pasuria dhe fëmijet e tyre, sepse në përmjet tyre, Allahu kërkon t'i ndëshkoj ata në këtë jetë në mënyrë që tu dalë shpirti duke qenë jo besimtar. Dhe kur shpallet një sure që thotë: Besoni Allahun dhe luftoni së bashku me të dërguarin e ti, Pathanikat e tyre, hipokritve, kërkojnë leje duke thënë: Na lini të rrimë me ata që nuk shkojnë në luftë. Kënaqen të jenë me ata që nuk shkojnë në luftë. Zemrat e tyre janë të vullosura, e ata nuk kuptojnë. Por i dërguari dhe ata që besojnë të, luftojnë me pasurinë të tyre dhe jetën e tyre, për ata do të ketë që do të mirë, dhe pikërisht ata do të jenë të shpëtuarit. Allahu u ka përgatitur atyre kopshtet e gjenetit, në për të cilët rjedhin lumej dhe ku do të banojnë për gjithmonë. Kjo, është fitorja më madhështore. Disa beduin erdhen me shfajsime duke të të kërkuar leje që të mos shkonin në luft dhe munguan ata që e gënyen Allahun dhe të dërguarin e ti. Ata, prej atyre që më huan, me të vërtet do t'i godas një dënimi dhe mshëm. Nuk është gjuna të mos shkoj në luft të dobtit as të As ata që nuk mund të sigurojnë shpenzimet, nëse janë të sinqert me Allahun dhe të dërguarin e Tij. Nuk ka vend për vërejtje ndaj punë mirëve. Allahu është falës dhe më shirë plot. Nuk ka gjuna as për ata të cilët kur vinë të ti për të kërkuar kafsh shalimi, e ti u thua, unë nuk mund të siguroj kafsh shalimi kthehen me sytë tyre që u rrjedhin lot, nga që nuk mundën të gjenin gjë për të dhënë në rrugt të Allahut. Por ka vend për tu qortuar ata që kërkojnë leje nga ti.